Eman Ramoni, ke pas vota ma shumë se lideri i partisë dytë më të madhe në vend. Ma shumë vota se Memli Krasniqi. A ka gjasa që me u zgjedhë në deputet në iniciativën të cilën e ke ndërmuar, apo ka gjasa me të pas analist në studio? Unë jam shumë mirë njës gjithë atyre cilët më kam bështet, që sot me qenë këtu, edhe me mbrojt një kauzë që është kauza e familjes. Për mu ma e rëndësishme se sa çdo gjë tjetër është angazhimi politik në mbrojtje të familjes tradicionale, familje cilën duhet ta vlerësojmë, ta ruajmë dhe ta mbrojmë për shkak që vendi ynë, shteti ynë dhe kombi ynë këtu sot është për shkak të familjes tradicionale që ka qenë çdo herë në historinë tonë. Familje cilat jënë fliju që na sot me debatu lirshëm, edhe shpesher mos me u pajtu. Familje cilat jënë fliju si familja Jashari dhe shumë familje të tjera, dhe besoj që është edhe gjaku i dëshmorëve, edhe gjithë lufta historike e ushtrisë klimtarët Kosovës, po dhe gjithë përpjekjet, çdo herë që kanë qenë në mbrojtje familjes, madje shpeshherë kanë qenë edhe motën mbrojtje të pragut të shtëpisë, kështu që angazhimin është angazhimi ma fisnik që mundet me zgjedhë njeriu, angazhimi për ruajtjen e familjes tradicionale dhe gjitha çështje tjera për mu janë çështje dytësore. Ne na pret një rrugë shumë e gjatë, na pret shumë punë, populli i Kosovës është pro familjes, madje është në shumicë dërmuese, apo mos me deklaru me 100%, është mbi 90% pro familjes, dhe që për neve mbetet me bindë që na kemi me qenë ata cilët kemi me qenë zoni, peshi dhe syri tyre për çështjen e familjes, por edhe për çështje tjera politike, cilat besoj jemi mundu dhe jemi angazhu për gjatë këtyre viteve angazhim politik që kemi pasur deri sot. Eman, kena plët kongë për Dylbera, kena plët kongë të cilat qështë në kalumën një ngon pjesë e historisë tonë, të cilën të pothirësh në familje, po pjesa familjes më zjero që janë kone dhe Dylberat. E kemë provu për së përbëj kja. Është një dukuri e cila ka egzistu gjdo ere, dhe unë besoj që do të egzistoj, mirë po angazhimi në politik nuk është i tillë. Angazhimi në politik është për një familje ndryshe dhe jo e shfarë po propagandohet edhe po bëhet pjesë e agendave ndryshme për cenimin e sajna. Kështu që është shumë e vërtet që ka pos raste, ka pos kongë, e ka pos shumë qështje cilat kanë egzistu të lojë tillë, mirë po që unë angazhimin tim politik, ashtu si që ndodhë në gjitha vendet e botës, neve sot debatin edhe në zgjedhjet e Amerikës kemi pikrisht për çështjen familjes, në Evropë, në secilin shtet kudo që ka zgjedhje, është ky debat, të thotë për shkak që ata e kanë provu edhe e kanë provu që s'po bëj këtë. Ja, po, edhe i shumë e domshme për çështjen, absolutisht që po, edhe kështu që na unë menoj që nuk kemi nevoj me provu me ligjet të tila. Është shkelje flagrante të drejtave të njerëut kauza juaj? Kauza jo nuk është shkelje e asni të drejte, për shkak që na nuk kemi të ndjerë asni ligjë që i cenohet dikuj diçka. Po vetëm se nuk ju jeni kundër martesave të gjinisë njëjtë. Na po angazhojmë. Pse mos me lënë në vullnet të lirë të qytetarëve, po e bëj avokatin e djallit sot këtu, edhe duke i ditë të qëndrimet e mia. Po unë e kam për obligim e lutë avokatin e djallit. Po të bëj një pytje. A jeni në shkelje flagrante të drejtave të njerëzit, duke pasur parasysh që kemi një vend që aspiron në bashkimin evropian, pra e synon familjen evropiane, e që mas është mas ofrti për gjithë rajonit për të antarësuar në bashkimin evropian, që është mali zi që e ka për një gjithë të tjilë? Absolutisht që nuk është shkelje të drejtave të njerëzit, për shkak që asë një iniciativë ligjore nuk kemi marë, e të la bje në desh me kushtetutën, por edhe me konventat ndërkombëtare. Sa i përket